Nxënësit dhe gjitha niveleve të shkollimit duhet të mësojnë më tepër rreth komunitetit LGBT në mënyrë që të shmanget diskriminimi. Ky është thelbi i një rekomandimi të gjatë që avokati i popullit Igli Totozani ka dërguar Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës me temë përfshirja në kurrikula dhe programe shkollore të njohurive për komunitetin LGBT. Rekomandimi i cili duket se nuk do të kalojë pa debate. Duke sqaruar këtë kërkesë të tij, avokati i popullit shprehet se duke ditur se lesbikët, homoseksualet, biseksualet dhe transseksualet kanë qenë ndërshekuj me radhë dhe vazhdojnë të jenë objekt homofobie, transfobie dhe formave të tjera të intolerancës dhe diskriminimit për shkak të orientimit seksual apo identitetit gjinor, nevojiten masa specifike për të siguruar gëzimin e plotë të drejtave të njeriut për këtë kategori personash. Sipas avokatit të popullit, metodat, kurrikulat dhe burimet arsimore duhet të shërbejnë për zgjerimin e të kuptuarit dhe respektimin e individëve të ndryshëm, pavarësisht nga orientimi i tyre seksual apo identiteti gjinor, duke përfshirë dhe nevojat e veçanta të nxënësve, studentëve, prindërve dhe anëtarëve të tjerë të familjeve të tyre. Si përfundim theksojmë se ekziston një nevojë e fortë për të rishikuar programet dhe materialet mësimore. Në raportin social dhe ligjor mbi diskriminimin me bazë orientimin seksual apo identitetin gjinor të Këshillit të Evropës, i cili mbulon 47 vende anëtare, Shqipëria renditet në listën e vendeve që kanë shkallë të lartë të homofobisë dhe është detyrë gjithë strukturave shtetërore, por jo vetëm e tyre, të ndihmojnë në përthithjen sa më mirë të zbutjes së këtij fenomeni, shkruan avokati i popullit. Bazuar në këto arsyetime, Igli Totozani ka kërkuar Ministrisë së Arsimit përfshirje në kurrikula dhe programe mësimore të njohurive dhe informacioneve për këto komunitet me qëllim arsimimin në një mjedis të sigurt, pa dhunë, fyerje, përjashtim social apo trajtim çnjerëzor lidhur me orientimin seksual ose me identitetin gjinor, si dhe trajnimin e stafit akademik për mos lejimin e çdo forme diskriminime, duke siguruar mbrojtje dhe disiplinë në institucionet arsimore për shkak të përkatësisë së tyre seksuale.